Përshëndetje Gema, mirë se vini në Dior Gaming, unë jam Diori Shuk. Jam këtu me Erion Puka, jemi të luajmë Minecraft. Shuk, këta e kam gjallë të diçka kam. Erion, përshëndetje pak. Përshëndetje. Çe kështu Erioni. Okej, shuk, pra, po kemë mbjetu qëtu. Shok kemi me qica, po nuk kemi për dorë fort. Qicat. Abre, pali I vjesht nu. O ta, jasi. Ev. Shpo po më bëbër me jetë. Ne, së shok, së pasë më mbjetu, së më mujmë. Shua po pjanisim në të unaj shvina ishe. Me dru pjanisim. Hajte, shkojmë dytë me dru keme varu ka një shpi. Hajte, dytë ka një shpi vetë. Ka një shpi të vogël, se stanë. Po të një shumë cëllë e ka varu më mirë. Ja, po. Më mujtë më luftu, të mbasa unë mbasa me gjurë më shizika. Ja, bre. Më mjetu ju. Për shkëllëvan. Shok. A pi pëlqen shë video që pi bëj? Nëse jo. Po, se jo. Nëse po, shumë mirë. Nëse jo, shumë keq. Shoko, ala po më nëna mi bo video të mirë, apo zdija ju pëlqen juve. Me shpirt më nëna mi bo këto video. Fam dhe shok, po më përkrani shumë. Këmi morë mi 20 like, ama shumë të te video lëris prank. Fam dhe shumë. Edhe shuk. Shtu pra. Ani dhe e qa për bëni a shua për vina. A boni be shreshi. Shuk. E vazhdojmë në pjesën tjetër të një pak. Këmi që i dojnë në vini. Pjesën tjetër zbesoj që jam më në. Po po se e vazhdojnë shtu më një. Ma që jam më dojnë. O ajo me tjeti ndru. Lejtë, ajtë, skojnë. Po ti e vëjnë nërëva të shukë. Alo e ndjarë. Pisa për. Qa për të më në për. Shukë me nëzo me rëjë mas vidis. Se video për thë me bëjhurë.